Policia e shtetit ka nisur kontroll masiv të gjithë territorit për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike. Ministri Brendshëm Bledi Çuçi thiri këtë prendër të gjithë kretë vendorë të policisë në ambientin e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit për të kërkuar forcimin e kontrolleve dhe tolerancë zero në kultivimin e kanabisit. Fokusi në këtë periudhë lidhet me luftën kundër kultivimit të kanabisit dhe ja bën qartë edhe një herë që këtu toleranca është zero dhe besoj se policia tashmë ka të gjithë mundësinë, aftësinë, mënyrat për ta minimizuar në maksimumin historike këtë fenomen negativ. Kështu që ishte një takim pune i zakonshëm, siç ju thash, kështu që besoj se përbën interes sigurisht për publikun kjo gjë, por nuk është në një takim i jashtëzakonshëm. Ministrin vizoj se do shtohen kontrollet për të parandaluar abuzimet të veshur në petkun e kanabisit industrial. Nuk kanë as lidhje fare me njëra tjetrën, siç e kam përmendur në qendrimet time publike, po siç ja përmenda sot edhe të gjithë strukturave që kjo nuk ka asnjë lidhje, përkundrazi, ne shtojmë forcat dhe kontrollin e territorit në mënyrë që mos të abuzojë askush. Qoft i keqkuptuar, qoft i duke përdorur si një mundësi për të krijuar një terren poshtë për të rritur kultivimin, pra kjo gjë është shumë e qartë, qëndrimi është shumë i qartë, tolerancë zero ndaj kultivimit të kanabisit të palishëm dhe nuk ka të bëjë fare me legalizimin për qëllime mjekësore dhe industriale.